230 mijë është numri turistëve gjatë këtij sezoni veror në zonat e mbrojtura të rajonit të Shkodrës. Një fakt i tillë bëhet i ditur nga drejtori i administratës së zonave të mbrojtura Shkodër, Agim Dardha. Kështu në krahasim me një vit më parë, ka një rritje me 13%. Nga ana tjetër, Dardha bën me dije se Thethi vjen të mbetet një nga destinacionet më të preferuara, jo vetëm në rajonin e Shkodrës, por në të gjithë Shqipërinë. Por ajo që vjetër e tashmë është fakti se Thethi vizitohet nga shqiptarët e jo vetëm nga të huajt. Nga shifrat që kemi përpunuar ne deri tani, janë kontaktuar 230.000 turistë në rajonin e Shkodrës, flasim për territorin brenda zonave të mbrojtura, që duke krahasuar me shifrat e vitit të kaluar kemi një rritje mbi 13%. Sot për sot të Thethi është një destinacionet kryesore jo vetëm për rajonin e Shkodrës, por gjithë Shqipërinë, flasim për Alpes, nuk mund të themi për popullaritetin që mund të kenë plazhet. Por Thethi është një destinacion i cili tani më nuk po kërkohet nga tuajt, por edhe nga vendosit. Pra raporti po shkon pothuajse afër 50-50 i tuajve dhe vendosit që vizitojnë Thethin. Këtë sezon ka ndikuar dhe projekti Smile Albania, që përveç se ka ndihmuar në punësimin e të rinjve, ka shërbyer dhe për turistët që dënjojnë më mirë zonën turistike të Shkodrës, por dhe më gjerë.